Një prej 5 qytetarëve të Maqedonisë janë të uritur, por përkundër kësaj, në vend brenda vitit hidhen mbi 5000 tonë ushqime. Vetëm me ushqimin që përfundon në deponin Drisla, mund të ushqehen prej 15000 deri në 16000 familje. Nëse merret parasysh se një familje mesatarisht numron 3 anëtarë, kjo do të thotë se me këtë ushqim mund të ndihmohet 45000 deri në 50000 njerëzve. 14 organizata jo qeveritare nga Shkupi tashmë disa muaj për çdo ditë grumbullojnë ushqimin prej donatorëve të ndryshëm si restorante, fura dhe kapacitete tjera të ndryshme hotelerike dhe prodhuese dhe ua dërgojnë mira qytetarëve. Derisa nuk fitojmë ligj të ri për donimin e tepricës së ushqimit, donacionet do të shkojnë sipas ligjit ekzistues, ndërsa ka të bëjë me ligjin për donacione dhe sponsorizime dhe me ligjin për siguri të ushqimit. Ndonse procesi administrativ për lirim tatimor është më i vështirë, megjithatë ka organizata që duan të donojnë, deklaroi Blazhe Josifovski nga Hajde Maqedoni. Ambasadori amerikan në Maqedoni, Jess Bailey, thot se problemi me njerëz të uritur është evident edhe në vendet më të zhvilluara. Edhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës ka varfëri dhe nevojë për ushqim. Një në tetë amerikan nuk kanë ushqim të mjaftueshëm çdo ditë. Mira maqedonas luftojnë për të ardhur deri te ushqimi, tha Jess Bailey, ambasadori i Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Maqedoni. Në mënyrë që ndërmarrjet të motivohen për të dhuruar ushqim, organizatat qytetare kërkojnë ligj të posaçëm për dhurimin e ushqimit përmes të cilit të gjitha kompaninë që do të dhurojnë të kenë lirime tatimore ose lehtësime të tjera. Tashmë janë dhënë rekomandime për shërbimet qeveritare, kështu që ndonjë ligj i tillë eventual mund të pritet të miratohet këtë vit.